Sipas të dhënave nga Enti Shtetror për Statistika, në tremujorin e 2 të vitit 2019, shkalla e popullsisë aktive në Maqedoninë e Veriut është 962.463, nga të cilët 794 prese 283 janë të punësuar, ndërsa 168.180.000 janë të papunë. Shkalla aktivitetit në këtë periudhë është 57.1%, shkalla e punësimit është 47.1%, ndërsa shkalla e papunësisë është 17.5%. Nga popullata aktive të personave mbi 15 vjeç, sipas të dhënave të EQS-së për tremujorin e 2 të këtij viti, 569.463 persona janë të gjinisë mashkullore, ndërsa 393.126 të gjinisë femërore. Të punësuar janë gjithse 794.283 persona, nga të cilët 480.990 meshkuj dhe 313.293 femra. Të papunë sipas të dhënave të EQS-së janë gjithse 168.180, nga të cilët 88.348 meshkuj dhe 79.832 femra.